Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Laerti tradhton Valbonën me Ilnisën. Në rrjet janë shpërndarë pamjet ku finalisti Laert Vasili shihet në shoqërinë e Ilnisa Agollit në makinë. Dyshja nga atje kanë bërë një video ku nuk kanë munguar edhe poezitë nga aktori. Mes të tjerash Laerti është shprehur, Dy pika shiu ranë mbi qelq dhe unë për ty se ç'ndjeva mall. Jetojmë të dy në një qytet dhe nuk shihemi fare as rrallë. Prandaj ndjekësit kanë reaguar se kjo poezi është thumb për Valbonën. Kujtojmë se dyshja gjatë qëndrimit të tyre në shtëpi kanë pasur raporte mjaft të ngushta me njëri-tjetrin.